Avokati i popullit është angazhuar për ditë me radhë për t'i dhënë zgjidhje kërkesave të ish të përndjekurve grevist. I ftuar në emisionin ZIP, Igli Totozani ka sqaruar se i ka dërguar letra 4 ministrave të qeverisë për çështjen e ish të burgosurve politik. Po e them këtu për herë të parë në emisionin tuaj, është çështja e dialogut. Para disa ditësh un kam nënshkruar një kërkesë ndaj 4 ministrave, ministrit Ksera, ministrit Bode, ministrit Halimi dhe ministrit të shëndetësisë, në mënyrë që të fillojnë të mendojnë për negociata dhe dialog gjithë përfshirës dhe gjakftot. Zoti Totozani shpjegoi gjithashtu se mosnjohja e ligjit për avokatin e popullit nga ana e grevistëve, por edhe vetë shoqërisë civile që i ka mbështetur, ka bërë që vetë institucioni që ai drejton të nisë verifikimet për ligjin e dëmshpërblimeve me vonesë. Institucioni avokatit popullit sipas ligjit të vihet në lëvizje nga ankesat individuale. Ka pasur ankesat e tilla? Më së fundi, ankesat individuale janë marrë para 2-3 ditësh. Janë dy ankesat të mbritura nga grevistët. Kjo pasi ju është shpjeguar nga ekspertët tanë, ligji i avokatit popullit. Avokati i popullit theksoi gjithashtu se nevojitet një ligji posaçëm që të rregullojë zhvillimin e grevave të urisë, pasi aktualisht një gjë e tillë mungon.